Uj, uj, zoj, qeverisht, uj, në lagje partizani, se vdikëm për uj. Këta janë banorët e lagjes partizani në Vlorë që prej vite zhvuhen nga mungesa ujë të pishëm. Sa vite, 20 vjet ujë pa ujë kemi, që kur kemi ardhë këtu, 20 vjet pa ujë vdikëm, umeruam. Jam 78 vjetë e vete mund ujë që na gjashkashim i bje këtu. Po, merohemi, s'nuk ka ujë. S'kemi në asë, ujë asë tuti edhe kur bënë të rrugë që e bënë të i shkatruan të gjitha ata që i bënë, dhe ashtë jemi këshune, pa ujë, pa tuti, pa tuti, gjuna në zoti, një shpernie. Ka vite që u kam lerë unë, s'kemi ujë. Që u kam lerë unë, s'kemi ujë. Jam 36 vjetë sot. Ujë vjen vetëm në disa banesa, por edhe aty me pikatore e orare të përcaktuara. Duaj muj është thirrja që vjen në vitin 2020 në lagjen partizani të qytetit të Vlorës. Dhjetra dhe qindra banorë detyrohen që të zbresin nga banesat e tyre për të shkuar në pjesën e poshtme të lagjes për të mbushur me ujë, sepse prej vitesh dhe vitesh të tëra, prej gati 25 vitesh në banesat e tyre ujë mungon. Të gjithë nxitojnë të furnizohen tek fshinjet e tyre. Me bidona re ja, me bidona 5 kilosh, vim që andeja, është tur, qarë bëngë shuaji, qarë bëngë kretari bashkis, me ndonë këtu apo jo për një lagje, gjuna, u meruam, 78 vjetët bete unë që andej të biktu. Ja, urdhra bidonat ku i ke, e ngrëm qire andej lartëneve, si a bëjmë, me kra, nuk kemi, nuk kemi, jemi për unë jam 72 vjetë që unë së ngrëdo, që urdhra bidonat e më dhaj, ngrëdot unë të vëdorë në zëmëra i bashkis, të vërë ujnë këte, mos badisim bachat. Madje banorët thonë se nuk kanë patur ujë edhe gjatë pandemisë, aq i nevojshëm për të larduar, sipas parandaluese në përhapjen e koronavirusit. Se mundja ka rënë do vdesin njerëzit. Banorët thonë se nuk mund ta përballojnë më një situatë të tillë. Ankesat e banorëve kanë qenë të pafundme, por asnjëherë nuk kanë marrë zgjidhje.